Kam dëgjuar se Franca për shembull ka një problem të madh këtë gjë. Sigurisht që po. Ne jemi shumë të kënaqur të shohim se Shqipëria dhe Franca kanë hartuar së bashku një plan veprimi dhe shkëmbime zyrtarësh që kanë mundësuar uljen e numrit atyre që udhëtojnë dhe që e te kalojnë afatin e qëndrimit. Ky është lajm pozitiv. Shifrat duhen stabilizuar dhe duhet që të vazhdojnë të ulen. Si ekspert dhe ambasador i Bashkimit Evropian, a ka rrezik të kthehen vizat për shqiptarët për shkak të numrit të azilkërkuesve? Në këtë fazë Komisioni Evropian nuk mendon të shkojë në atë drejtim, pikërisht për atë që sapo thash, ka një prirje pozitive të